Pashë ndihjit gjithë Një falë ndihjit gjithë kush kene bërë subscribe Kene lënë komente të tuja e gjitha Në këtë vetë të më duhet të që shpegoj Dishka sa përket CPA Lead Do krijoj vidun e plot Ham pas hopi Duke shku prej registrimi Dëmon CPA Lead edhe metodën dhe të të se si me fitu para online. Kështu që do t'i kombinojnë këtë vedu, të dyja, duke fillu edhe që ju spegoj të më thonë sa përket si belitë kompanisë, um, si shkuë në settings, të dhe dhenat që duhet t'jepin të mëhon atu, uh, tax, që duhet edhe të përcute formulari i tokses, po ashtu gjitha rëndu t'ju spegoj edhe pas lajt duhet shkoj në pjesën e dytë, pjesë e dytë i përket sa përket metodës dëmonë që duhet të përdori për të fitu e para online. A por i shkujmë në CP Elite, kjo është e, e kompania, po oferte e e zëku një shëndënoja, kje dhe me një në kërojë në majkë pasi që e registruat. Ok, registrimi, dhëtë ashtë të i linkun poshtë kësaj invidus, ku mund të klikot që të registruasht me një e në CP Elite. Okay. Kjo është e e website, dhëmë thonë, dhe vetëm shkujmë shemëllë në website, klikujmë në sign up, Këtu mund të registruhet kush do, kompania e, është gjerëzë kune shumë e mirë, përshka që kemi përvu shumë gato, sidomos në Shqipëri Kosovë, dhe vendet dhe më thonë për rreth, ko problemi jërë shumë të noja të përnësh me kompanit të ndryshme, sepse sërve nuk shfoqen apo diska tjetër, por kjo kompani kështë në të kretë ndryshe, që je për mundësi dhe më hëmë, për qëfar të shtetit që të gjindesh edhe të paguash në ku, edhe dhe më thonë të përnësh me këta paguhet kur ti arrin rezultatin prej 10 dollarëve, edhe mund të, nëse ti do të thon fiton një javë se keni shparuar mirë, çka ditës mund të paguash, paguosh do të edhe në ditë. Për çdo ditë apo edhe mund të shme zgjidh në muaj apo edhe në javë. Do të thon mund të zgjedhësh a dëshiron të paguash çdo ditë apo çdo javë apo edhe çdo muaj ki mundësi. Po gjithë mund kuptuat duke arritë rezultatin apo shumë në saktuar që si për lidhë kërkonë. Spori mund është më kyqë me Facebook nëse dëshiron, si që është këtu me kriju një lugari, apo mundesh edhe me Google, si dush, apo edhe nëse s'dëshiron nga kjo, ta replecën formularin. Si shenë first name, shkru një emrin, mbi emrin, emailin, që do emaili ju që pësidoni, passwordin, edhe konfirmoni prap njëtën password, edhe shkruani një pyetje, domethënë një përgjigjes njerëz prej tyne. Kjo është vetëm ta sigurosh domethënë llogarinë që as kusht tjetër nuk do ta marr. Atëherë kur dëshirojnë të ndryshojnë pasuarët e këtu, gjithë mu një pyët se e, ju është të njërë për këtyre dhe thotë shkruje për gjigjën të që e këdhën të ima parë. Ok, opcioni i dytë ja kjo është edhe pagjesa që në fulla, si që shenë thotë atë dëshirojnë të zgjithën që paguhën për çdo ditë kur arrini këtë shumë, do të thonë këtë që është e shkruane, apo edhe doni do të thonë javore apo edhe mujore. Edhe në fund I'm not the bot, ehm um, klikon bridges, do të thonë ura këtu thot, vetëm klikoni desa prej urave, ta zëm kjo këtu, okay, kjo këtu, kjo këtu, edhe shemull verify, si qe kjo është taj. Kua submit information, edhe mënyrë automatikët i e, submit gjitha. Ju dërgoj një email, dhe më thonë ati email që keni vendosër këtu, që ta konfirmoni, pas konfirmimit dëmonë ju lejon që të kyqin në logari. Oke, okay. ta një shkuim të kyqë, kjo është e kyqë dashboard, si qe shene keni survey, keni opcionin, opcionin dhe këroj në majtë gjitha këtu që ju në vëjitet duke fillu nga tools, offers, statistics, settings, account, advertise and help. The help. Më vjen kesh nëse vërtit jem të shku e hap në bas hopi për diso që e që din këtu shemëll mund t'jen në ndërsta pak e tepërt, por une qëllimi jem është që më toje, të spjegoj dhe me thonë dëtoje, mos të ketë në do problem apo pytje pastaj apo që adiju në diqka tjetër. Kështu që shkoj dhe me thonë drejt drejt tek menjue ma sporit tools këtu e janë ato uh, sikur të lartë që keni po të njëtë djene këtu uh, keni banner, customat që mund është bë, me bëhë dhe me thonë custom se pas dëshirës të juaj uh, po ponder e ki dhe me thonë gjitha po shumë herë për edhe këtu dyja edhe locker për duri këtu të tërgoj dhe me thonë edhe mënyrën së sebaj pas taj, oke, okay, është mënyra dhe pagesës Kini dhe settings, uh, unë është këtë të njëra pagjesës, payment, këtu e të kalëzojnë dhe me thonë, uh, kur arrim shumën e caktuar, atër mund të paguash nëse përdur Pioneer, Paypal, e tjera, tjera, edhe shkon e My Account, kjo është My Account, në kërojnë e djatë, të regon e dhe mënyrën e pagjesës, se shëni paguan me Paypal, me Pioneer, uh, Cryptocurrency, me CPL, dhe kanë dhe më honë nëse, dikush ka një llogari, si pe një shok, një pamor parasysh edhe dëshiron dë të bëni biznes në veti, atë mund ta paguani njëri tjetrin të prej llogarisë në një llogari, nëse qofse të dy posedoni si pe elit account. E bën edhe wire transfer, wire transfer e ka qëllime për pagjes dhe më në drekë drejnë në gjërologari, direct deposit edhe by check, check është më në mënyrën si kur Google dhe që i dërgëm për mes posës, ju merë një atë qek, dërgoni në bankën e juaj që i në të registruar, edhe banka ka për qëllim të mund të reheshen këtë në kollave, edhe kalimin e tyre drejt për drejt në gjërë logari. Kjo është e mënyra, edhe të regon të se sa duhet shkosh pa që ta marrsh këtë pages. Ok? Pasi që e bënin këtë, e keni edhe formën këtu, W8 është forma për gjitha shtetit tjera jashtë United States of America, apo Amerikës, Uh, ndërsa W9 është vetëm për shtetet e bashkuara të Amerikës. Do të thonë kur të bëni zgjidhjen, bëni zgjidhjen W8 edhe vetëm firmosni atu, e, pastaj klikoni në submit edhe ju të regon dhe më që forma është të plecuar. Nëse keni probleme, mund të shtërë një pyte, nuk është problem edhe e së qarujme dhe këtë. Ok, tani shkujme edhe tek uh, mënyra se si do vepra jone dhe thëtë që ta atë metodën që do përdori dhe me për me fitu para online. Metoda që duha përdori është me file sharing, që është media file, më fali, por mundin edhe me përdojt file sharing tjetër. Qëllimi i këtyre është që ti upload du dhe me drejt për drejt. Si që shene kejme 50 GB hapsirë dhe on, që mundin me manipullu këto, pas taj, pas kësoj dhe mund me kryu edhe një logarit tjetër, përdojnë 50 GB tjerë, e kështu me rrallë dhe mund nuk është problemi sa përket kësoj. Ok, edhe e, pjesa e dytë që do përdorime është edhe YouTube, ku do përdorim një kanal. Channel. E, në këtë mënyrë do të kryojmë channel dhe më thonë akofi. Jo vetëm një, po mund të përdorim 2, 3, 5, 4, 6, 7, 8, 9, 10, do të kryojmë sa më shumë logari YouTube. Edhe se cilën për tyjet të aplodojmë 30 dim 50 vete, nuk do shë avepru më shumë, dhe më në 30 dim 50 është ajo që mos ta merë një suspendim në atë logari, pa po ta kryrë një tjetër edhe të formoni një të mënyrë. Se si vëpruem, um, do vepruem, atër do të tërgojnë e tani. Do përduaret, kam tesa studios, dhe thonë mund ta keni 6, 7, 8, vërgjurnit 9, nuk është problem qëfore, për mua e kam 6, me vlesën gjitha të shire, kështu që nuk të kam problem, edhe kam verzion e plot, me serial me gjitha, nëse vërtit dëshironi ta keni këtë, atëherë unë do t'ju jap edhe linkën për shkarkim. Do e bëj këtë shkarkim tani, shamë do e bëj me muna compressed, ose muna dhe me venrarë edhe vetëm atë të arkajvë, Ok, do e uploadoj tani për tani. Tanë i kam bërë atë konvertimin ta athëm, edhe do shkojnë në mediafire edhe do aplodoj këtë. Okej, okay, në këtë mënyrë e gjej të amcese studio, është me serial me gjitha edhe do aplodoj. Tanë i si shënë është 36.3 MB, e aplodon në njërën shumë shpetë. Okej, okay, tanë i se qëfar duhet ne të vëprujmë, duhet këriut një channel, si në këtë rast për shumë, duhet ta keni një website apo ta krijoni një blogger blog. Kur krijohet një një llogari, do të thon account Google, atëherë mundin ne po të njëjtin një account pyeshin edhe ta krijoni një blogger. Krijohet bloggeri siç e shihni kam krijuar unë një këtu, vetëm sa për të testim, edhe siç e shjuim për momentin është i th th thotë, nuk ka asgjë do të thonë ato. Okej. Okay. Ehm uh, tani duhet të përdor softwarein kam ca se studio edhe përduar këtë dhe me thonë kur ja shpërndojnë e linku një mund të instalojnë e pas instalimit kjo është e kam sasja shambull po e marrë po të njëtin software unë e do të ajap uh, folas e këtjirt por ata do të plesujnë sërve pa tjetër për me shkarkua këtë ok tani në blogërin E di që mund të jetë ndoshta pak e komplikuar, por pasi që i bëni disa testime, mendoj që nuk do jetë problemi. Tani do shkojmë ta postojmë një postim. Shambull, shkojmë të në kam thasha. Studio. Okej. Okay. edhe ta zëm shkojmë të kë. Um, do të gjejmë informacione, qëllimi kreksoj është dhe mund të gjejmë informacione, ato informacione që ti shkrujmë këtu, shamëllëve të me shkrujmë këtë rast, download, kancasja studio, edhe e leni me këtë, sepse nëse shkrujmë një, shkru një gjoshtë, apo të shka tjetër, këtu mund të i marë kudo, nuk është nevoj vetëm kam tashja, mundet me qenë, dhe me thonë, game hacks, apo mund me qenë, farë do të shka që ju interesën juve. Mund e me qenë edhe shamu nëse dikush ka probleme me e, e ka një virus, dhe me thonë, në kompjuter, edhe shërëni ko informacione tjera, dhe me thonë, se ku mi gjithë ato informacione për me i larguat e, virus, atër mu ju mund të blokoni websojten me sërve, që vizitorit duhet të aplicoj patjetër që të ketë akses në vëpëtën të duj, ku edhe mund të të më më shqyqua se si me largu një antivirus duke të dalod një fole. Por, mund të në fole të ndryshme të më të jep një personat të tjirë që të shkërkuin në atë mënyrë e blokon të ti me sërvi. Tani kam bëgë këtë edhe do kopjoj linkën edhe pak, po për momentin të më onë do e marrë edhe sa përket kam thisa pak shkrim, dhe postaj këtu uh, click here to download this file ok do e shkrui këtë dhe do e zmadhoj pak me tipër ok këtë mënyr tani shkujmë në file sharing edhe kopiujmë linkun ok tani shkujmë në blog klikujmë në link edhe vetëm e kalujmë këtu këtë mënyrë. Tash, kjo është e, clickable, si që thuj në anglisht, apo mënyrë klikuse që vizitorët mundë me download këto, edhe publish. Ta ne kemi publikua, dhe me thonë, një post, e, ku mund të ashtë qojmë këtë rast, shtu, por tash ashtë du t'i kalujmë kodin CPA lead, ku du t'a blokujmë këtë foqen, që i përdërust, du t'pa tjerë me përcu një sërve, për në post akses me download këtë. Ok, ta ne shkujmë në CPA lead, dhe E klikujm në tazom këtë, apo super link, cilin do nga këtu, pasta, e klikujm në locker, edhe zgjedhim njërën për këtyne, ta përdorim tazom, po përdori kët, e përdori këtë, këtu, select theme, kjo është mërënësi i erzëkën e shumët mode, unlock this content, e unlock this content nëse dëshironi mund ta lëni kështu. Do të thoni tregon për turistëve, vizitorëve që do ta zhbllokoni këtë do të thonë contentin e blogut juaj duke plotësuar një server. Edhe siç e ka shku këtu to unlock this page please complete one offer below. Për ta zhbllokuar këtë ofertë, do të thonë këtë website, atëherë ju lutem plotësoni një server me poshtë më vetëm nga shkru e bashkë atë mënyrën ashtu se duhet, për dere sa mund të ndryshoni ju se pas dëshirës të juaj. Uh, we are checking for uh, offer completion, më honë, kër përderuz vetëm kanë klikua dhe dëshirujnë të shqyqujnë, a kanë plëcua për ju, gjithë mund kjo ju jo, rikujtoni rekujtoni të regon që uh, jemi të kontrolu dhe më honë nëse ke kompletuat, që tash shblokoj edhe të kesh akses tash shkërkësha të fojder. Kjo mund të emroni, si kur tazom, e tjeter, në e të zonë emre në blogët apo që dhe tjetër, ta bëjmë testim dë, edhe, edhe këtu krojnë e djota shumë me rëndësi, disabled, e lojmë ashtu si që është, run locker when page is loaded, dhe më thonë të hopet kjo locker, kur vefoqa juaj hopet, apo e vizitën vizituri, që e mënyrë automatikër të foqet, që mështet akses për shkartim, close locker na ja nuk e lejoim kët a reveal link close locker ok delay locker nuk zero e lejoim ashtu si është edhe i fusim vizitorët që të plecojnë dy oferta pa tjetër. Dhe mësë që shenit do të atë të plecojnë dy oferta, se cilë e për tyre ju jep juve para. Në fund fare të mund klikujmë në Create, edhe kemi kryuaj. Tani kemi nevoj për kodin. Klikujmë në Code pajtuhemi me reglat. Të që e kemi, edhe si që shenë edhe mund kjo është taj kodi, edhe nevojitet vëjitët kjo të kodi në shkujmë të kaluim në blog. Tani për tani të shkujmë në layout, edhe mund të kaluim në kodin ku do shëroni ju që keni nevoj në blog. Shamullën do kaluim këtu, paste, edhe do fësë posht, qëllimi që, që mështë apështili me pjesën tjetër të mund të pësojtet, tani të zonë po e bëjmë load, edhe si që shenë e kjo hopë të monë dhe thot, unlock this content, për është blëku pa tjetër kjo content, uh, to unlock this page, please complete one offer below, kër vizitorit uh, klikujnë pa zonë, klikujnë e ofertën këtu, edhe pletësujnë një formular, atëhere kjo page është blëkuat, të ta zonë email, të shkruaj, mund tjetë edhe email dhe i rajshëm, nuk është ta problem shumë i madh, në këtë mënyrë, e shë qëmë këpë pasku edhe mund këtë regojnë Checking for Completion, ajo, aj tekstë që ishte ma porë dhe ma onë, jemi të kontroluje ashtë kompletua për jo. Ok, e gri, e gri, e gri, do, do mëndonë ata plecën një, vetëm që të regojnë se mënyrë, asësi vizitorët dhe mund dhe të plecën pa tjetërë, Ok, shumë ka këtu zdo i shkrujit të sakta, vajt i zip kod, x390 g, uh, student, të zonë këtu. Këtu i bojmë vetëm disa testime që ju me kuptu dhe se si vizitorët do të bëjnë veprimet të njëta që është blokuat këtë kontent. Uh, Bëjmë nga kjo, student prep, um, broadcasting, consultant, um, Uh, date of birth male continue write dot miss 40 okay continue Older than 18 all right um 2018 për po zonë për po shkruj kotër për e, e, e lo zira por në do shta mund tjetë keq <tër> që shënë i tashë dhe me thonë kjo është pranua, sepse edhe kjo që drepe drejtë në kontent, pas taj për të rusë mundër me shkarkuat, do me plesu edhe një sërve. Një është plesu, po do të pa tjetër e tjetër. E, po në këtë mënyrë të më më vizituar dhe projnë, ndërsa te tash si mund është me morë trafik dhe me nëmë. Trafik është kjo. Ta zonë me morëm këtë kam tas studio, të marë këtë fotografin, po ju, ju mundi të bëne këtu modifikime të bashkë në atë mënyrën që i dëshirani, ok? Shkojmë, mundi me shkojnë në... Camtasia Studio të Zone 9 në Images edhe merë një fotografi në dërsta si kjo ok tani do të shkujm edhe të hopim me këtë softwarein që kem title uh, kjo ikone për me browse uh, pas time hopim dhe me thonë fojden kam si që shenë e është të në krojnë i gjatë okay? edhe tash do e shkrujmë shamull download, eh, download zgjedhim këtë me tekst të board përshkak që background e kemi të zez shamull download this file below for free apo download kam tesja mune me shku me emër me gjitha edhe ma shumë i ok tani do të asbresim këtë posht e zgjedhim me eh, formatin për kod dëshirojmë ta uploadojmë si në këtë rast YouTube, OK, edhe mundin me me do të thon vetëm nëse shkonin në këtë gjetën këtu poshtë, ju tregon edhe mundin e këto me dërgu so minuta apo dëshiron videja tjetër gjatë, mund të jetë vetëm kështu shkrim, do të thonë në një mënyrë, për shembull po e lëva 1 minutë e 30 këtu Më në fund fare produce video S Shkojmë next, titullin prape fut këtu, shamull uh, download Fantasia Studio full version for free. Këtë mënyrë, zgjellim ku dëshirëm të asejvim këtë video, edhe vetëm do i largëj këtu, se nuk më ne vëjitën, klikujmë next, edhe klikujmë finish, si që shini, kjo në këtë mënyrë, do të konvertoj prej fotografis dhe të konvertoj në video që ta përgatitim për Youtube ja kjo është e video, shemblë për e ja hopi për momentin edhe sheni të mund që se se si luet edhe vizitort mund dhe me shiqua dhe më thonë edhe kur shiqua kët, në këtë nëse dhe shumën të shkarkoj edhe klikoj linkon e drepe drejt vje në ok, ta një shkujmë në Youtube shemblë në atë kanolin që ne kemi ngarkua ta tani të shkoj ma Youtube beta kyqen bashkë në kanalin që une të shiroj ti testoj dhe me thonë që ju me kuptuhe e okay, po shkoj me classic version mu më, më pëllqen ma të classic version kjo është ajo um, tani të zonë po kaloj në kanalin dhët në youtube edhe tani do të shkoj me upload video pas uploadimit uploadujem vetëm këtu edhe këtu du më thonë ku është description duhet uh, të linku. linku, shambull, ju kjo linku i media file, po duhet linku i blogut, shkak që ne uh, dëshiruim të ndërgujmë viziturit këtu, që nëse dëshiruim e tha të ashkërkujnë këtë fojle, atëherë sërvi hobet, edhe duhet përstestuim dë më thënë në këtë, ok, um, download, edhe fut përshkrimin dë më thënë e ati software, në këtë rast kam uh, tasë që a studio, full version, including serial key. Ok, pasta i këtu, uh, duhet edhe tags, edhe uh, from the link below. Ok, uh, tani shtuim edhe linkon, kjo është e linku, apo mune edhe me shku e short e një URL, nuk është edhe shumë e fështirë, ta bëni URL më të vogël, shemëll shortin URL, e shkuj me bit.ly, edhe kjo është e URL i shkur, tani mund vim në YouTube, edhe e kalujim dhe me thonë URL këto. Edhe ja, në këtë rast, futim edhe keyword, keyword mund është shumë këllaj, nëse shkruun download kamtasja studio, në këtë mënyrë, e shkru në këtu, ko dhe jashtë zekonin që sotë vera tjetë që mundi me përdur, po edhe kjo dhe me thonë kërë punë, si që shenë kjo është ajo, uh, links, apo keyword në fani, unë e qëfarë bëj, kalloj këtu, edhe pazom dhe prejnë këtë mënyrë, ok? Uh, tani, prej këtë, Këtë mënyrë, Edhe dhe me thonë këtu kime përduar tags na për ti të reguë YouTube-ës që vidën të unë duhet të arendit me këtu tags. Por vizituar të kërkujnë me këtu tags, atëherë mundin e nërë no, shamal po e bëjnë në këtë rast. Z pas do kjë vordë dhe me thonë duhet presje, ka duhet presje që të formuat kjo, mundin edhe ma mirë, kjo është një verzion e jimi shumë i shpetë ndoshta për ju, por uh, ju mundin dhe me thome ilustru e vetën sa ma mirë që tjetë e mundshme. Uh, Pas taj kur ta verifikoni dhe me thome këtë logarin, ta verifikoni me një uh, numër cellular, atëherë e keni edhe këtu uh, image që mundish me, me shtu imijin të edhe me kalu imijin të mund, që farë dush image që të dëshëron sa për këtë i sotëverë. Në fundë fori dhe me publish, pasi që publikuat, kjo është ai URL dhe më thonë që mund na me shqyqu vedën tonë, shama ka shqyqim në YouTube. Si që shqyqim dhe më thonë, shkru download this file bedho for free, ti mosh me shku tekst në dryshe që me uh, bo sa ma interesante. Um, Për momentin jemi të pritë, me thonë që të lodet tëra website, ja dhe linku dhe më thonë download kam studio full version including serial key from the link below e nëse përduru së klikojnë atër shkujnë të websojte hopet kjo sërvi edhe pa tjetër këta du të mi plecu e dy sërvi ja ku shkujnë këtu dy sërvi që të kanë akses të shkërkujnë a software shumë here kur ti aplodon edhe fotografi në blog pa zom shkujnë postimi ok, edit postimi edhe Po e aplodojmë fotografin. Ja, kjo është fotografia. E fusim këtu, mundërshë me kalu në kronë e djadë, mundërshë me smadhue, sot e dëshiron, edhe me lënë këtë njërë, klikojmë në update, Shkujmë për rapë e shqyqujmë këtë postim Se që shenë fotografia shfoqe të se thot kam ca se studio 9, shumë herë i jap uh, një shikim vizitorëve që ta din 100% që ajo fajle domethënë është në website, ishtyn, më thon, a, servi, i shtyn domethënë ata që më presuo survey, filloi me survey kur ta i presuin dy survey këtu, atëherë mund të kenë akses te kjo ku dhe mund ta shkarkoj fajlen. Këtë mënyrë ju mundi me kriju vetëm më shumë. Kur thash vetëm më shumë Kryoni dikon e, nga 30 dhe në 50 video logari, pastaj uh, hapni një blog të ri hapni një Youtube, uh, me të njëtën logari mundin edhe me hop Youtube edhe blog, ku edhe mundin me fidu me sendet tjera si stashën atu këtu ti uh, mundesh me bo locking page um, duke përduar informacioni nëse dëshironi, qëfar dëndime që janë, ka shumë personat dhe monë që kërkuj uh, pysin për gjera të ndryshme si të uh, merë, si me SEO, apo me trafik, ku të zinë trafik, e shumë tjera, ti mundesh me kopju e tekstin e dikuj në përforumet të ndryshme, me kalu në website, edhe me të regua për mesë së video me thonë që um, në këtë mënyrë ti mundesh me morë trafik, po nëse dëshirën kliko në link më poshtë së video, po e ta kliko në link, atë rebi e drepe të drejtë në sërve, edhe pagun shumë mirë. Kjo pagun prej... Um, diso cendve, flas 40-50, shkon edhe dherë na dhe 12, dëmëllet, dhe më thonë të lore, me te i për shkon për një sërvi, varsisht nga cilin sërvi të mëhone kanë zgjitha. Më ndoj që këtu, kjo pagu mëse shumë të, pas ta shkon e dyta, treta, por si për i lidi shfosht sërvi ato që konvertuhen në njërë matë mirë në të moshme. Edhe që paguën mirë, por edhe që konvertuhen mirë. Kjo është e metoda, njëra për aty në metodave, Me të vërtet i avlin jashtë zë kune shumë me punu me tëtë, sepse njëra është se e, paguan në mënyrat të ndryshme për gjithë ju, bashkë në të mënyrë, sepse shumë herë po kam probleme shqiptorë, si dhe mos në vendën, dhe me thonë në, si Cikusu, Shqipëris, po flasë për shqiptorë gjithë mund, ku kam probleme të pagjese këtu, ndërsa si për e lidë nuk e ko problem të paguin që farë të mënyrët dhe me më onë, vetëm që ju të fillonit punën e me këta si ka qenë një kompani njerëzë kënë shumë e mirë, po ashtu është edhe tani, sepse komplet stofi është ndruar nga që ka qenë për para, tani ka një staff 3, dhe më hëndë somebody else took over, apo dikush tjetër ka këtë, e ka morë këtë kompani, edhe ta është funksionën me management të ri, kështu që ja vrim pa tjetër më ponua, me të vërdit nëse unë do kisha ku, që kam pun tjera, projekte tjera, do e provoja pa tjetës sipilit është njëra shumë favorite për mu, më stëmë njëra prej shumë tjerave. Sepse diso tjera i kanë sërvi ndoshta matë mirë se si bëjë por atu nuk i kanë, shumë nga nuk i kanë content locking, nuk i kanë këtu pjesë tjera dhe mund që këtu i ka, shumë në se shkujmë në tools, e shenë e kam banerë, kostëmat, popondër, edhe këtë gjitha gjitha, gjitha gjitha këtu më rotë dhe në fund që e kohë dhe lokërës po opcionet të ndryshme dhe mund varse se çfarë ju dëshironi të të punoni me. A ja vlen ndoshta më pej për këtë këtu, nëse është në vendin juaj, unë patja të do i e, do i largoja ose s'do punoja fare me ato pay to click që është që janë, dhe më thonë janë ato pay to click që klikon në për banera, që adion e link e tjera, që të fiton një disocent, nuk ja vlen. Kjo është ajo metoda, sepse nëse ju punoni vetëm ngarkoni video. Fillimi është fillim. Mos mendoni më se gjithçka do të keni punuar domon ta zëm një orë dhe pastaj shiqoni që që sa so para ju janë bar. Qëllimi këtu në është që video është sa më shumë të shfoqet në YouTube, të krijoni multi, multiple accounts apo llogari më shumë se një që të arrinit me thonë sa më shumë trafik tek i blog ku ju keni, si që thashë mos harroni Um, so harë të kërion një lugari apo një YouTube account, ku të shërënit të aplodoni video të reja, atëherë një të mund të kërion edhe një blog, dhe pas të filloni me të tjetër, njëra mund të jetë për shumë sa përket dhe një software-av, pjesa tjetër mund të jetë sa përket uh, dhenja e game hacks apo shkarkimet e game hacks tjetra mund të jetë përgjigje të ndonjë problemi që vizituarët kanë dhe, dhe pyesin domthonë në vende të tjera, ki forum ki website të ndryshme ku ti mund të më kyç, nëse dëshiron unë mund ta të mundem domthonë ta mund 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 fos edhe listën e të gjitha këtyre websajteve ku ju mundi me shiquar domthonë pyetje të ndryshme që njerëzit bojnë, uh, mund të jetë shqip mendoj që nuk ia vlen, doshta, të përvoni dhe mund të fut një vepsojt e shqipe, po mendoj që anglisht i avlin, sepse ndërkëm të arishë që anglisht e është të njuhur, pra dhe ko njerës që kërkujnë me kivur të ndërshëm që të arin dhe rritë të kjo. Përse që jam mundu dhe më mund të spjegoj në përgjithsi gjitha, si që edhe kam shkruar dhe më në këtë, fito para online me CP Lead, spjegova përgjësia e registrimin edhe më honë opcionit që koke CP Lead, um, krimi një logari file sharing website nëse të shërën për Keni mundësi të më më përdor këtë file sharing, nëse dëshërën e file të juaja t'i ja aplodoni, ku të ishe pastaj taj e mërën edhe linkun për me fut në blog, në postime blog, apo dhe mundi vetëm të kopjoni linkun e dikuj tjetër, sepse postime mund ta bëni link me qëfarta. Shama kërë të këtu këtë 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 pjetë link në këtu, ju mundin e ta bëni link me sfarë do websojti. Uh, ta zonë, unë të shkri tani dhe download um, Camtasia Studio for free. Uh, Shambull mund i të i dërgoj viziturët në websojti e tyre Camtasia mund të dërgoj dikun tjetër, por shumë herë në vojitë të mund të dërgohet në websajte ku mundi me shkakuar ka. Shembull mund ta kopjoj kët link, edhe shkoj në blog, në blogun tim, edhe vetëm kaloj linku këtu, okay. Tani ky linku po bëhet, ky tekst do të thon bëhet me, uh, me kët link, që posa sa vizitorët aplikojnë atë servin që ne paraqitëm më parë, shembull, këtu servi këtu, atëhere ata kanë akses në website juin edhe mundën me klikue këtë për me download. Po në këtë rastu në përshka që kanë kupju këtu, do edhe ta bëj link me Mediafire. Ok, këtë mënyrë edhe update. Ta ne kam update edhe dhe me thonë servi para qitin të. Kjo është e mënyrë. Mënyrë me e mirë për të fitush dhe me thonë paro, jërë zekonisht mirë në mujë, se kjo me ndoj që nuk ka dhe tjera, por ato janë të avancuar në domo varësisht nga personi se sot din. PTC pay to click nuk ju kisha preferu do të them se është ëm do të jersa kënisht më punu shumë për më mund të marrë diçka. Ndërsa kjo në vitë vetëm YouTube edhe do të them ta keni me krijuar, blogu ishte shumë e thjeshtë, si kryuat një blog, është të jashtë të cikën e shumë tjeshtë, ja po shkojnë në shambull për herë të parë edhe një blog, edhe mundi me, me të bëj testim dë emrin e blogot, po ju mund të shkru një për shambull download files for free, Shumë shambull këtë rast, nëse thot që një kusht tjetër ka morë këtë domenë, atëherë shpesherë në shkoj alëbë, edhe download files for free, sash problem, një ndryshim, create blog, edhe mënyrë automatikë dhe më unë një blog i ri është kriju. Shumë i thjesht, ja si që shini, unë i me zgjith pas taj theme, si keni këtu, theme, theme të ndryshme, që unë i me zgjith si pas dëshirët juve, krejt që a inovitit dhe më unë vetëm një klikim, të zomë, më zgjithim këtë tu, apply to blog, got it, theme është ndryshua, shkojmë në layout, save view blog dhe si që shenë e kemi një blog të ri testim dë edhe më shme fillu pa, me njëherë me postime klikon në post new post edhe si që shenë të titulli pastaj taj përshkrimi, fotografia linket përshkarkim qëfar do tjetër mundi me shru këto po pashtu edhe video nëse dëshironi për YouTube që është një vetë shumë rëndësi, që është në ato, diso vetë që juve ju për qenë e në shka, dhe krej që a me shku, të pazom, kjo është taj njëra për tyne, shkujmë në share, shkujmë në, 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 embed, edhe pas taj morëm këtu, ok, tani kalujmë në blog, klikujmë në HTML, që mund kur është HTML, PHP, përdurit HTML, kalujmë këtu, edhe klikujmë në Publish. Në këtë ras nuk i kem vu titull fore, të fare, por kjo është vetëm për testim stem, e se videoja dhe më është po që këto. Shëqoni uh, Play edhe videoja dhe më thonë me njerë fillan me shurin e kësoj video. Oshtë pjarëzë këndër shumë e këllashme, edhe këtë mund të abim prap me si për nëse të shëroni, shamë vetëm përshkoj tek uh, Content Locking, Okay, këtu um, shkojmë njërë për këtive së pare e, Locker uh, Përdorim një theme uh, Test dë, Create Tash është kriju e tek test, test dë kjo është, shamë dë kopiojmë, pajtojmë me cëta regla gjoja këtyne, kopio këtë e linkon shkojmë prak blogu layouts um, ade gadget më shme përdur të cëtën do ose në këto në krojnë e djatë nuk është problem uh, html javascript edhe kaluat linku këtu save save uh, shkojmë view edhe mënyra automatike survey asi edhe si që është një video është në propa dhe më thonë survey edhe gjithë mund shfoqet këtë që i kompletuhe këtë për të rusë të mpletojnë, mundi me zgjithë farë sërbi a tha dëshirojnë, shama në nëse shuhin zonë alarm për cekë PC, është software me shkarkuë për që ndimon të me thonë për antiviruset gjitha këtu, mundi me view, e kërkëm me shkarkuës, pas shkarkimit, kërkëm këtu që një sërbi është plecu, edhe dytën, fillon edhe një dytën kudo, e fiton paro dhe me thonë gjithë shtuën drepe drejtë kur shkështi në logari, shamo të azom statistikë, overview edhe mund është me shqyqu me datë, me ditë, dhe me thonë se so ke fitu e sot, dje, e gjitha tjerat, në këtë rast të regon dhe me thonë që kjo survey është klikue, get reward for every survey taken, njëherë është klikue, conversion zero, se përshka që une nuk e imbarua din fond, payout, so ka pagua nëse dikush ka plecu këtë survey, ose do kesh plecu këtë survey, 0.49, 0.49, 0.49, 0.49, Uh, cent uh, angles apo goti 1 pound uh, pound pound them ashtu edhe do më të mëoni të rregon se so so keni fituar gjatë gjithë asaj kohe ose mund edhe me shiquhet të polin prap më the last 48 days uh, last 7 days month last month edhe tjera ose edhe me do të caktuar me do mundi me zgjidh so keni fituar gjatë një kuhe Procedura është jashtëzakonisht shumë e thjeshtë. Çfarë do pyetje që keni, ju lutem, mund të më thonë pëtni që farë të nuk është problem dhe ju më mund, ndohem që të tisë ose edhe me vete nëse është nevoja për ndryshë dhe i përgjishëm të pytit që uh, ju keni. Prap ju them, nëse subscribe butoni do tjetë ofer vedës, pors vedës, uh, nëse shtypë një subscribe, dhe notification duhet pa me zgjithë on, që t'ju vinë, dhe më thonë, alarmë për vedot e rolle që ne apludojmë, të më të t'apludojmë për kompani të ndryshme së nëse njëra për t'ju në ju pëlqenë, shamë dhe dëshërënë të filloni me të, atër mund të filloni, po ose nëse keni sugjerime jo dhe me që kjo kompani ka mundë si të nasë qërëni se si shkëm përcjes, atërë të më të restruëm me të edhe të edhe të të rëgëj edhe si shkëm përcjesim e Për momentin, me që kam spikut gjitha, falim dhe shumë shpresoj edhe juroj dhe, dhe më thonë sa ma shumë të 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 të